që bashkë aty flanë drisë, nuk kom tuk mëshit. U, e poshune, me qëfar njeri të bësh. Do të ti ka marrë 3 metra dhe të hem ty edhe në shpi. Po, edhe shpi jam rëtë. Institucionet as pak që në kujdes për këtë rast. As pak. Bezet Hajrizaj që jetën në Lazin Tavnik të Mitrovicës po përbalet me një hal të madhë. Ai po pretendon se komshiu i tij ka blerë pak metra tok ku Bezeti e ka të ndërtuar shtëpinë. Derisa komshiu ka nisur mbylljen e depos së Bezetit. Tash Bezeti po frikësohet se i njëjti do t'ia shemb edhe një pjesë të shtëpisë. Unë jam Bezet Hajrizaj. Jam nga fshati Kotër, atje kon lind, kurse jetoj në Mitrovicë. Këtu nga viti 69. Po zoti Bezet, cili është problemi? Problemi, na e kemi pos shpinë për para atje, po jemi 4 vlazni, edhe na u nevojit këtë trollë. Edhe e kemi blek këtë trollë nga Haxhi. Haxhi e ka pos emnin, a i cili ne e ka shqit trullin këto. Edhe sa këtë trollë? E kena blek fillimisht veç një pjesë. Do të thonë që ka qenë, që e ka bli aj për një këshis ti. E kemi bli vetëm ato. Mas e pagojtëm, edhe aj kish pos diçka probleme me paro, edhe na i lypit diso pare. Që si di, po, që si di sa janë, që si, nuk e di se baba i ka bo këtu punë, se di sa kanë qenë, por i ka jap baba pare të tivri. Do me thonë, i ka jap hua. Sepse ai ka pas disa probleme të veta. Baba i ka thonë që Haxhi qose nuk i me kthy, mu më nevojit të trull, a me ap trull. Blej ma shumë. A me ap trull. Po, me kompenzu, sa të shumë. Po, e se mu më vynë trull, ma shumë. Edhe, ai Haxhia disa kur na i ka vanu e baret, edhe as nuk na jep këtë trullin. Mandej baba me njerësi, edhe ju shku ju në morvesh me Haxhin, që edhe me njerëzit të tjerë, që mrena kësoj kuhe duhet t'ja bagush asit, ose nas ata njerësit, dhe me thonë, ata po e në të parbesë. Por po thu njerëzit jenë dëshmitarët? Dy njerëzit të cilët kanë qirë, dhe me thonë, në mje fjallit të cilët ja kanë caktu, valoj, sigurisht 2-3 vjetës në i ka dhona i parët, por nuk e di sa. Për cilën vetë jetë u folë? Po jam atje 89, 90, 91, a i merë një parët? Edhe në vitin 92, ata erdhen, ne dajten, edhe jam urëm na 3 metra pej ati veni, ku e kishëm, po, i murëm 3 metra, na e dajte njerëzit trullin, si kompenzim i borqin, edhe na e fillum shpinë. Po, do më thonë të me, lërë diri qëtu ku po eshin ju gurët në tokë. Jo, e fillum na shpinë, me ndërtu e qitëm të milin. Edhe, kur e qitëm të milin, ajna e pruni një njeri që është Brahim Kurti. Kush, Haxhia, ja pruni? Haxhia me këtë Brahim Kurtin. Brahim Kurti plesnarët, mitë rëvizë. Po, Brahim Kurti, njëndër plesnarët, matë mirë, që e ka posë Kosova, edhe në Mitrovica. Erë Brahim Kurti, edhe i tha babes, Hazer, nuk i drejt nemen të borgjit me morë trollë. Kjo është e vërtit që s'ti ka lo paret, është e vërtit që ti me njerëz e ke morë, ju me furtë, po me njerëz, edhe nëse i shumë, i baba Hazer i ka posë 4 djemët edhe i kosë. Ende po baba Hazer mos jetën, edhe nuk i drejt me marë tukë. Dhe më thonë, së të 3 metra, thonë, nuk i keni me drejt. Jo, 1 meter e gjysë, thë e ki falë. Edhe Haxhia t'i këthen përmet. E ki falë. Dhe thët, e dënoj Haxhin këtë ratë. E dënoj Haxhin këtë ratë. Ose duhet, ose e ka thonë edhe këto të ciku, e ka thonë që kër ne me në burqit, po më ja pas dhonë edhe 1 dinar, dhe më thonë e ke bli. Po se ke dhonë, se na se kemi dit, kitë regull, me pas dhonë edhe 1 dinar, natë ku e kështë bli. Edhe na denujti, e denujti Haxhi me 1 meter e gjysë,
Do thot prej 3 metrav juve ja u leju, flesnor, no, natku, 1 metër e gjys me më. 1 metër e gjys edhe ai më na i kthy parët. Po. Edhe unë e zgjedha këtë opcion ose më ja jep 500 euro. Marka. Po, domethënë me e bli. Edhe çapo ta di, unë kur qenë i ri. Edhe unë e kum vendos. Jo bo, edhe baba ma ka bo. Bir, se bone mirë. Nuk e bone mirë. Se ti i morë tani edhe burë. I morë raporet, po. I morë raporet, sa shë bo, kush jen, ten këtu, ne kena të milin. Edhe këtu si duket, edhe njeri i atina o konë i haqjis ka qenë Ibrahim Kurti, kurse njeri i jam, pleçtari jam, ka qenë Muj Lush i Padalishtës. Çka ndodh si do ma vën? Ju met 1 metër e gjys met, ti i morë edhe parët e burgjit, e krytët ju me hazi. Po. Çka ndodh ma vën? Ma vën, tani erë lufta, ato, ne u disëm shpinë, edhe kur vi mas lufte, se gjatë luftes kom qenë Zvicar, po? E kur erë dha mas lufte, e kish ble. E kish ble. Qysh e ke ble të milin tem? Po? Qysh e ke ble të milin tem? Tha, unë i këmë dhonë parët. Ja kështë dhonë hazis? Po, po, i kështë ble ajë. Edhe ja kështë dhonë parët. Tha, unë e... Qysh më rejtë? A i njerit e hazë, qka jeja, si jeja. Edhe, masanina, thash, qëre, kjo punë, u konë me gjenë. Hajde i morëm i gjenë. I qesëm gjenë. Po, qysh të vendosin? Qysh të vendosin gjenë. Edhe qashtu, qëfë se e kumë hupë, por ne e kumë hupë, se unë e i kumë morë parët. Edhe... Tha jo, që pe bojmë një zgjidhje, zdoshti me gjenë. Edhe i shojti një gjenë, tha si ja u bojatë në unë kështu, unë e parët i kumë dhonë, edhe u silë të jetë arrogantë. Unë e parë se me dëvërtit, do me shku puna ma kjes. Munet që bashkë që aty flenë drisi. Po. Edhin që i mura unë e parët, unë e vendusa, edhe ndështë akum boga pim. Qa boni si zgjidhje? Qa tha? Si zgjidhje e boni këto kështu, tha unë e marrej këto shpinë, edhe e kije shpinë, atë deren, te dera jam, po nuk ka qenë pëlqimi jam. Po aj, u dovë të një forti, qasë bonë, unë e kisha gjendjen, unë e kisha gjatë luftës e hupa krejt pasurit. Po. Isha... Nuk ishë nxenjë me bledi, mo. Sen. E po, edhe i këmë thonë. Ami, se thashë nështë a i mardi kënë huho. Po. Edhe i tava si mundësivis me sjedë, si rrugë së do. Po. E thashë... Aden... Se jemi ashtë. Tha... Nuk kam tukë me shqitë. Po, e po shune. Me qëfar njerit të bësh... Edhe thash me të me viti, haqi ma pas ke gjithë, për me të vërtet një njëri shumë të furt. Edhe, aj e boni këtë zgjidhje. Këtu. Edhe, deri në qyshi. Deri këtu të qyshi shpis ti. Po. Edhe zidi kuptohet ka qenë këtu. Zidi ka qenë këtu. Edhe këto unë e posedova 3-4 vjetë. Mas 3-4 vjetët, që ndodhë, nuk e di, e kishë morë bagirin, ma kopi mërëzëshme. Murin? Po kitë mërë, mërëzëj, që ku kam edhe këshin njëna. Kur, tash se fundmi, erëzëj kitë mërë kretë. Që? Erëzëj, se ka kitë mërë. Sikur kjo këto që shifet, kjo mërë, edhe që të thashune, që ku të kë ka mjetë pak, pe i këtu shi të kumposë të kloshin. Edhe qësh, po, u konë me cirklash krejt, e karcu. Tash, ka ordhë. Kur ka ordhaj, këtu e kishë pru bagirin, erdzojti murin e vetë, unë e dolla. A që e ka bërë për kështu? A je njëri edhe, po, u tranuva edhe unë edhe, asë nuk e tijë atu, ka posë edhe njerëzit e, ata, të më dhëmë, ka posë. Okay. Sigurisht, 10 vjetë kanë qenë këtu. Po. E kemi që u bukur në altë, edhe erëzojt i zidin, e murë bagiri, e që e tje. Edhe metë këtu, ne mas 2-3 dite ka orë dhe ka qelë temelin. Po? E ka qelë, apo nështë atë edhe qatë dite ka qelë temelin, edhe e ka qelë temelin vetëm deri këtu.
Do më thonë të agalon qëto si pjesë depos? Po. Sigurisht u edhe nuhe që i thashu në bukur do fjallë, se i thashu duhet me njerës këtu, me do të po, që po donë po bonë. Hyre në uburët, a e konë në tonë? A e konë në tonë. Po. Kur vi, të një këmë dollë me vojzen, e kisha në pushim, këmë dollë me vojzen kur vi, e kishë, po, i kështu. A e ka si derit e depo, do më thonë me mbyllë edhe to. E mbyllë depo. Ta shkërkisa jute është që aj me talon edhe pjesën këtu, edhe me lonë hyrin të depo, të që kjo mbas shpis. Jo, kërkisa jame është, une du që kjo pun të regulohet edhe unë të marë hisë teme, pjesën teme, edhe unë dëgjuva që e ka morë edhe këtë. Edhe këtu e ka qit me letra, ai se ka ngomas. A do të thotë e ka marrë 3 metra? Me gjend çu shkum thon. Sipas të gjitha po. Sipas fjalëve domethënë. Fjalëve policisë ai pas ka marrë 8 jat. Do thotë i ka marrë 3 metra dhe të hem ty edhe në shtëpi. Po edhe shtëpi jam rrecë. Çat 1 metër gjysë se ta kanë fal ty njerëz atëherë. Jo ma kanë fal, më ka takuar ajo. Po se kanë dënuar Hazin. Hazin po shkak të sikur. Po e thash më. Po. Tash dhe më thonë, a ki shkutin policia, a ki lajmë policia? Po, erdhen policia, dy herë këtu, edhe shkova poshtë, unë kam dokumenta, edhe ja kish prezentu policve, se unë se kum dit, ja kish prezentu më tregoj djali. Edhe pat bukur shumë probleme, por ma në fund e dhash një deklarat. Unë s'kam kur farë letra, se s'm kanë dhonë polici kur farë deklarate. Po, a i kitë atë hershit letrat e tu? Po. I kam, po mendoj, vjetra. Treja aste njo. Sepse ka qenë kontestuse dhe s'kop hi edhe kushtet financiare. Po, s'ke mujt me ble edhe një metrë gjysë dhe më thonë jo, kushtet financiare s'm ka leju kur gjëmë me bo. Po. Me nëzit që e kom regullu këtë derë, qërë qëfar derë pa ta regullu. Cila kishë me qenë kërkesa juaj ndaj institucioneve, do më thonë edhe komunale? Institucionet as pak që në kujdes për këtë rastë, as pak. So herë këmë shku në komunë, ju këmë thonë që kjo është kjo kështu, unë e du me njerëz, ato. A ki pasër kërcënime ndaherë për palës tjetër për i ukës në këtë rastë? Po, a i s'ka pas nevoj më kërcënu, a i ka vepru. Ai ka vepru. Që unë e kumpo edhe e kum lënë, let bën vepra, sepse si e kum rujt familjen time. Po, sipas teje, nëse kjo punë vetë vazhdon, do të thotë ty të mbyllet edhe depo për mas, po të mbyllet edhe dalja, hyrja, do të thonë në çet si lloj korridori që kanë. Tash. Po. Të gjitha janë ato. Çi s'ka mundet më ndodh tash. Nga nacionale kemi provuar të kontaktojmë edhe komshiun e Bezetit, por i njëjti deri më tani nuk ka kthyer përgjigje.